Së bashku me një shoqen time të asaj kohë dhe me një shok të asaj kohë, ne i shikonim njëri tjetrin gjinitalet. Me një kuriozitet shumë të pasë, dhe këto gjëra duhen thënë, se të gjithë i kemi bërë, por nuk i thot njëri. Pa asnjë gjë që do thuash ti apo bo çfarë po bënin, janë thjesht fëmijë, duke i parë me shumë kuriozitet çfarë ke ti, çfarë kam unë. Dhe ideja është po të hynte mami apo babi apo teza në dhomë plastëshire dhe kërciste dhe në një shpullë, jo në rastin tim, ta them sinqerisht, po ndoshta ndosë të kësaj dite. Këtu mendoj unë që duhet të stopuar direkt, në qofë se ti e shikon, nëse do vi një ditë që ndoshta shikoj fëmijën tim që po bën kështu me shoqet e veta, ai dhe ikim han diçka tjetër duhet të thuash, pa do t'i lë të mbarojë. Pa intonacion, pa. Do t'i lë të mbarojë se sa të rrezikshëm është 35 vjeçar. Puna jote rreth seksualitetit gjithmonë është një sulm ndaj teje personal, erdhe ti na tregosh të bëjmë seks. Domethënë seksualiteti dhe morali janë ende shumë të lidhur njëri me tjetrin. Sidomos te femrat do doja të thoja. Sidomos, pra, do të ishte zhaku mash, do ishte më të ndryshë.